Në kuadrë të investimeve që po realizohen në Berat, i cili sjell gjithë rikualifikimin e zonës urbane dhe të qendrës kryesore të qytetit, gjithashtu do rikualifikohet dhe sheshi Teodor Muzaka, në të cilin do të realizohet një parkim në Tokson. Për të arritur në realizimin e këtij projekti, kemi gati një vit e ca që punonim, pasi janë bërë studime në lidhje me problematikat e zonës, me rritjen e kapacitetit të numrit të hotelerive që janë rritur në qytetin e Beratit. 6 vite më parë është realizuar komplet të rikualifikimi i bulevardit të Beratit. Po ta marrësh në ansamblin e gjithë projektit dhe investimit që është realizuar aty, kjo prek një pjesë të gjithë të investimit. Prek qendrën e qytetit Beratit, pjesën më kryesore. Është realizuar gjithë rikualifikimi i qendrës dhe tani do rrihet vetëm në një pjesë. Në disa dokumenta citohet se ka lindur nevoja për shkak të degradimit të sheshit ekzistues. Çfarë probleme ka pasur sheshi ekzistues? Siç e përmendëm te ju, këtu mund të ketë edhe një keq kuptim pasi në këtë zonë, duke realizuar ky investim detyrimisht do rikualifikohet dhe pjesa sipër këtij parkimi, pra, duke ndërhyrë në këtë zonë. Kështu që mos ta shkëputim vëmendjen në një frazë apo në një fjali. Është një dokument i dal nga Bashkia Beratit që janë disa element që arriten për të bërë këj parkimi. Elementet kryesor që vendosën në realizimin e këti parkimi, pra janë elementet funksional për mbarvajtjen e gjithë qendrës së qytetit. Ku një përmenda dhe pak në sipër, si që ja u thash, duke bërë të gjitha ndërhyrjet që po bëhen në këtë zonë. Dhe prandaj do thosha në këtë shtet mbase është shprehur dhe gabimisht kjo lloj fjalie. Prandaj këto dokumenta është shkruar gabim. Jo, është shkruar gabim, po është dashur të thuaj që ajo zona aty ka pasur një degradim, pasi nuk ka pasur mirëmbajtjen e vazhdueshme. Ka pasur degradim sheshi ekzistues, sheshi i bërë në vitin 2014. Atëherë kjo zonë duke krijuar evente të ndryshme dhe duke mos mirëmbajtur, detyrimisht ka pasur një degradim të vetë. Sa përqind e prek ky projekt i dytë, parkimi nën Toksor, projektin e parë të rikualifikimit urban në vitin 2014? 25%. Projekti fillestar, projekti 2014, sa ka kushtuar? Tani mira është ato të shikojnë në përletra publike, nuk është nevojë që unë të flas me shifra. 5 vjet përpara, u ndërtua qendra e Beratit, ku erdhën gurt atomorit, e para një që erdhën gurt të tjerë, me qëra fjala, gurt të tjerë, jo ata që u menduan, gurt që japin nxehtësit qytetit, që e rrisin deri 10 gradë, 7, 8 deri në 10 gradë nxehtësinë e 6 muajve, sidomos atë pikut të verës. Dhe sot, pas 5-6 vjetësh, domthonë një organizim perfekt, ku detyrohesh që ti të prishësh atë që do të ndërtosh gjoja një vepër publike. Po ku është parki aty? Ato 110-210, Roma nuk është katruar edhe për 2000 vjet, sepse është bërë një herë aty. U morën gurë të tjerë, nuk u morën gurë që u menduan në projekt. Cilët ishin gurët që u menduan në projekt? Po, gurët i parë ishte një gurë me ngjyrë më të hapur, me ngjyrë gri, matë që nuk e shkëqen diellin. Ky gurë i dytë, për shkak të një cilësie tjetër që bën më lirë, pra e njëjti projekt, me të njëjtën lek taksa pagusish, po me gurë më të lirë, me cilësi tjetër që reflekton nxehtësinë, se këtu është problem. Kështu që në këto kushte kjo është që vjedhja e parë ose abuzimi i parë. Ishte projekti gabuar apo ishte zbatimi? Projekti zbatimi gabuar. Le të bëj prokuroria po dojti, ta zbuloj. Me çfarë guri është projekt dhe me çfarë guri është u ndërtua. Pra, projekti me zbatimin është krejt ndryshe. Abuzimi i dytë është, si mundet ti 5 vjet përpara, mos jesh kaq në gjendje, ku do vjen ky qytet mbas 5 vjetësh? Dhe ti të prishësh nga lart. Po pse nga lart më dhe? A parking e tapin apri nga anash? Po pse në qendër ti? Se mund ta bëj anash, mund ta bëj KFC stash në 4-5 variante të tjera. Atëherë, nëse bie një projekt, kush është varianti B, C i një projekt? Nuk ka projekt inxhinierik pa 3 variante. Un kam shumë qytetarë të Beratit me këta servila ti, me këta gjumash ti, me këta që rinë Berati, quhen që e duan Beratin ti. Ne që mendojmë për Beratin, kudo që jam unë, New York apo Tiranë, unë quhet që nuk e dashkam Beratin.